Kurani Kerim, elhamdulillah, sa s'ka falemenderim që tërkuj. Mu për këta ka arë kjo pjesë, kjo pjesës e ajetit mrenda, s'ka falemenderim që tërkuj. Elhamdulillah, s'ka hamd putit, hamd statujës, hamd parit, hamd sultanit, hamd ati mretit, hamd ministrit, s'ka kësi pun në islam. Elhamdulillah, hamd Allahu gjelle gjelaluhu vë gjelle shanuhu, bel aktharuhum la ja'lemun, sa e qka me bo, Allahu në Kurani Kerim, sa shumë një tas për di. E ta shte kje shumit, hin ato njerëzit që ti ndosht ta kej problem. E pse a i djetar qa që i madhës po bëhat musliman, bro? Pse a i nështoni s'ka kalu në islam? Pse Hegeli s'ka kalu në islam? Pse Vos Gangëte s'ka kalu në islam? Pse a i Lamarku s'ka kalu në islam? Pse Freundi s'ka kalu në islam? Pse Nietzsche s'ka kalu në islam? Pse s'ka kalu në islam këto? Pse Beethoveni s'ka kalu në islam? Pse Shakespeare s'a bo musliman? Pse Leonardo da Vinci s'a bo musliman? Se filan shkencari sa është bo musliman. Dipse sa bo musliman. Se a i kurs ka mësu mësimin e vetë për më u bo musliman, ka mësu me ditë. Allahu ka thënë, kush dojë me ditë në dije? Ska problem. Kush dojë me ditë në dije? E dituria ku i njanë pra? Dituria nuk i njanë zanoteve. Dituria s'ka lidhje me zanotet. Se një berber në katon, 2, 3, i 5 të e blokon më njëherë, veç babën e vetë dhëtë me qefë mo. Ska mështëri. Se zen, nuk e zen. Gjamëgji një është këtë qitetin bëllë, se nuk thanë gjamat për dit. Nuk e zen, nuk e zen nimi gjamëgji ka të unë i zanat li. Po dituria se ka kështu, dituria nuk ka si to ka mësë me izon njëzit. Dituria është si qili. A i ke thonë kush i së tanë notën, largohë pak matanës e speshë honën? E pse pra si ke thonë kështu? Pse ajo është gjanë, ajo në zanë kejve neve. Dituria kejve në zanë, sa është o borë shumë i malë. Ajo është i qëli. Pra kush ka lezu për me u gjanu me artër të besimi, është bo musliman. Ajë që i lezoj diturien për zanot, ajë sa është kusht me u bo musliman? Për zanot, si zanot me ditë. Sa është kusht, pra sa është kusht, Hegeli me u bo musliman. Me gjithë se unë kam lezu në literaturën gjermane, se a i kur vdic, a i filozofi Gjerman Hegel, a i kur dic a dite para se të vdes, a i vuni një kumash e kishtë të gjelbër në shpijin e ti, i shkrum emni Allah në ta, a i urnoj që t'ja vejnë gjikë sa ta dhe dhes me ta. Shumë gjona jam shef këtë bot. Shumë gjona jam shef këtë bot. Gëte, a i filozofi Gjerman i famshëm si pas filozofijës ati, a i tha një fjali, po njërës të tonë nuk e dip se se morin a përdorë këto puna, thu. Ja morin 1 milion gjonat të zilët janë largë, ate që a i mas shumë ti me ta ka kaldu, nuk e përdorin fort. A i tha me një fjali të shkurt të ati, tha ne evropianët jemi mende freskët, neve kurdo në ka hije me pranu islamin, pik. Kjo ka citat, kjo a një fjali ati, në ka hije me pranu islamin. Kjo dhe me thonë, kurdo ne do të pranujmë islamin. Kur do thode nesër do të pranojnë islamin. E kush do të pranojnë më spari? Më spari do të pranojnë ato që më dishëm prej qerve janë. E pastaj do të pranojnë qertë.